Nën presidenti Joe Biden do të mbajë një fjalim në një konferencë mbi dhunën nga armët që po zhvillohet disa kilometra larg shkollës fillore në Newtown, ku vitin e kaluar një person i armatosur vrau 20 fëmijë dhe 6 të rritur. Ish liçvëndsin nga Chicago, Jesse Jackson Jr. pranoi fajsinë në gjykatën federale ndaj akuzave kriminale për shpërdorim të 750.000 dollarëve nga fondet e fushatës. Një koalicion i gjerë i përbërë nga mjek dhe grupe për mbështetjen e konsumatorit ka publikuar një listë të 10 testeve, trajtimeve dhe procedurave mjekësore që janë të panevojshme me kosto të lartë dhe madje të dëmshme për shëndetin. Pjesa qendrore e Shteteve të Bashkuara është përfshirë nga rreshtet e mëdha dëbore që ka vështirësuar trafikun rrugor. Guvernatori i Kansasit, Sam Brownback, ka shpallur gjendjen emergjente në shtetin e tij.